Ora është 11 e gjysë. Kush u donë me votu deri tash, e ka një rezervor falas prej neve. Hajde i presim. Tu në gjatë jeta, zonjë. Qysh po kalon? Mirë. A je dalë me votu? Në të drejtën ju, alo. Halo ju? Alo, alo. Shno shkufshëm. Përshëndes, veç mos e le pa dalë. Tong? Po. A je dalë me votu, më fal? Hala jo. Mo, bre. Po më shumë kjerën, po shkona po votoj. Po ne me... Dole. Te kishe ditë bre me një flomaster me abu. Po shpe, qa ki ndodh? Qa po punon me mobilja se 05 kë? Mobileri jolla. Po e dita, Allah, i drop dhe mit. A e kon me votu? Po një me? Po vëlla. Që reagishtin? Geç me shutën që të kaluar. Te ke fitu në rezervon në ofë neve. Faleminderit. Veç që je dalë me votu. Çe? Qërë, qërë. Klient besnik. Hajde ta mushim që aty shuk jam. Ku keni votu ju? Ferizaj. A jeni çu herët? A? A jeni çu herët? Në pej. Zogu i hershëm e kap krimin, nëse kush quhet herët i ka dy nafoka. Hajde që ti jam mushëm. Që ki emrin? Getuar. Getuar. Faleminderit, inshallah të kalon. Faleminderit. Pra Ferizaj janë shumë punëtor. E di njerë, kështu në zhvillu. A ke votu? Halo. Dal me votu? Po. Apo me po gishtin? Jo, kena me dollë, sa është njerë thamë të mushëm. Ah, okej. Ti? A je dal me votu, a? A të shë? A ki në gisht të? Jo, jo, se qëta për shkojmë drejt. Ah, që tash. Si je, je mirë që po kalon. A je dal me votu? A jo, të shku. Halo ju, a? Qëta është të shku. Follow Hibin edhe dini votoni, o vëlla. Së obligim e kim. Ju duam.